Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale drejtohet me një thirrje për secilin prej jush. Tregoni kujdes me respektimin e rregullave. Përdorini maskën kudo në ambientet e mbyllura, kur hyni në supermarkete, në dyqane, në zyrë dhe në çdo ambient publik ku nuk mund të ruani distancën. Ju informojmë për situatën epidemiologjike në vend, ku vijon të ketë shtrime të reja në spitalin infektiv. Aktualisht po trajtohen 88 pacientë. 8 prej tyre janë në terapi intensive, ndërsa një është i intubuar. Fatkeqësisht, dy qytetare kanë humbur jetën me betejën me COVID-19 gjatë 24 orëve të fundit. Një 67 vjeçare dhe 73 vjeçare, të dyja nga Tirana, me disa sëmundje bashkëshoqëruese, kanë humbur jetën në spitalin infektiv, pavarësisht përpjekjeve të stafit mjekësor. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale shpreh ngushëllimet familjarëve të ndjerëve. Gjatë 24 orëve të fundit, janë kryer 376 testime për të dyshuar të prekur me COVID-19, nga të cilat janë konfirmuar 67 raste pozitive. Shpërndarja gjeografike e rasteve është si vijon: 34 raste në Tiranë, 9 në Shkodër, 6 në Kavaj, 4 në Elbasan, nga 3 raste në Kurbin, Korçë, nga 2 raste në Kukës, Kruj, nga 1 rast në Fierë, Lezhë, Lushnjë dhe Kamës. Në 24 orët e fundit janë shëruar 45 qytetarë, duke e çuar në 1637 numrin e të shëruarve që nga fillimi i pandemisë. Në vendin tonë aktualisht janë 1108 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Shkodër dhe Durrës. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i bën thirrje edhe një herë bizneseve, institucioneve, të zbatojnë me korrektësi protokollet e sigurisë në punë të miratuara nga autoritetet shëndetësore. Kur është e mundur, të lejojnë punonjësit të punojnë nga shtëpia për të minimizuar kontaktin e tyre dhe përhapjen e infeksionit. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale apelon për qytetarët që të jenë të kujdesshëm në zbatimin e masave të vendosura. Ruani distancën fizike, lani shpesh duar, përdorni maska ose bariera mbrojtëse në ambientet publike apo kudo ku nuk është e mundur të ruhet distanca. Disinfektoni ambientet dhe aerosni ambientet ku qëndroni. Virusi është ende mes nesh dhe ne mund të amposhtim atë vetëm nëse ndryshojmë sjelljen tonë të përditshme duke respektuar rregullat e vendosura. Suksesi do të varet nga sjellja e çdo individi, nga sjellja e çdo qytetari. Në rast se dyshoni se jeni të prekur nga COVID-19 apo keni patur kontakte me persona të prekur, izolohuni. Në rast se keni shenja të sëmundjes, telefononi në numrin e urgjencës kombëtare 127. Telefononi në linjën e gjelbër 0800 20 20 për këshillim psikologjik apo për çdo informacion për COVID-19.